Mirë mëngjes, ju përshëndes me Darkon, mikun tim më të ri këthe nga Jaurina në Bosnjë mbas një shëtitje mjaft të këndshme. Përshëndes veçanti Sashën, macën tim e dashur, pasi ngjajnë shumë dhe shpresoj të takohen së shpejti. Thonë që macet në qend nuk shkojnë, por ky nuk është rasti. Faleminderit.